Si u sekuestruan pasurit, kush është Sajmir Gjepali, pjesë e grupit Abdyleve që ndezën revoltën në burgun 313. Sajmir Gjepali, një mri njohur për drejtsin shqiptare si pjesë e grupit Abdyleve, janë sekuestruar me urdhër të prokurorisë Durrësi disa pasuri. 50 vjeçari u arestua me qëllim ekstradimin janar vitit 2022, pas ishte në kërkim ndërkombëtar sepse gjykata Milanos në Itali në vitin 2011 e ka dënuar me 24 vite e 2 muaj burg për vepra penale, pjesëmarrje në organizatë kriminale dhe trafikim i lëndëve narkotike. Gjepali ka qenë arrestuar në vitin 2018 në Shqipëri për laboratorin heroinës në As, së bashku me antarët e tjerë të grupit Abdyleve, ku goditën 4 grupe kriminale. Ai u bë protagonist pasi në 30 maj vitit 2020 ishte pjesë e grupit që ndezën revoltën në burgun 313 në Tiranë, ku dhe vendosën policin me shpatulla pas tualetit. Ai ka qenë edhe subjekti i OFL-s. Por si ndodhi revolta në burg? Gjithçka nisi nga qelia numër 5 në datë 21 maj 2020 në ora 23:25, kur policët e burgjeve filluan kontrollin e qelive të burgut 313, ku ishin vendosur 4 antarë në grupit Abdyli dhe një italian Giovanni Di Passimo, i cili ka qenë pacient i parë me Covid brenda sistemit të burgjeve. Në qeli me atë ishin edhe Hajri Seferi, Abdyl Abdyli, Astrit Abdyli, Altin Abdyli, Sajmir Gjepali, ky i fundit i ekstraduar. Nga kontrollit baraburgosve u gjet një celular në pronësinë e cilit, thot raporti, askush nuk e pranoi duke e kundërshtuar. Sipas të paraburgosëve, celulari mund ta kishte kaluar pastruesi. Gjatë kohës kontrollit paraburgosrit, po sipas dosjes, kanë kundërshtuar me forcë policinë. Momentet e tensionit kanë qenë të forta dhe efektivët janë kërcënuar me jetë dhe ofenduar nga të paraburgosurit. Kundërshtimi dhe dhuna janë të dokumentuara nga pamje filmike të kamerave të brendshme të sigurisë. Në dosje thuhet gjithashtu se në momentin që policët bllokuan derën e bankës brenda në dhomë që të mos hidheshin sendet e ndaluara, dy të burgosurit janë afruar me insistim për të futur në tualet, duke u përplasur me policin, madje kanë përplasur policin me shpinë pas derës tualetit.